Në Shqipëri rreth 41% e gravet punësuara punojnë në sektorin e bujqësisë, i cili ka një ndikim me 19% në prodhimin e brendshëm bruto dhe punëson gjysmën e fuqisë punëtore në vend. Gratë zotrojnë dhe menaxhojnë 31% të ndërmarrjeve në vend dhe në sektorin e bujqësisë dhe sipërmarrjeve në peshkim dhe pyje, 17% janë pronare dhe administratore. Vështirësit për to sipas ekspertëve janë të shumta, ato lidhen si me dobësitë e përgjithshme të sektorit bujqësor, zhvillimin e tij në mënyrë rastësore dhe të paorganizuar, ashtu dhe me paraqykimet gjinore. Por, mes grave që përpiqen çdo ditë të mbijetojnë në bujqësi, ka dhe histori suksesi që kanë arritur t'i tekalojnë pengesat. Njëra prej tyre është Neta Arapi, eksportuese e prodhimeve bujqësore në zonën e Lushnjës prej më shumë se 20 vitesh. Kompania e saj eksporton 20.000 ton produkte bujqësore në vit, rreth 3 herë më shumë se 2 dekada më parë kur e nisi këtë aktivitet. Fillimet kanë qenë si një ecje në tokë të huaj, thot ajo për zërin e Amerikës. Në tregun e Lushnjës takoj disa malazes që vinin për të punuar në tregun tonë. Duke parë që atë donin, që kërkonin ta, u interesova dhe bashkëpunova me ta. Filua eksport, më thanë, duke mos e ditur asë që ishte eksporti, filua më bënin punën, duke hecur puna në shtyti vetë për para. Kur kemi filuar në filim, kemi pas shumë burokracira dhe së të vlerësoni se isha grua, du me thënë, më shikoni shtrembër. I ipshe kamionit mes divjakës, në thoshim, po kjo gruja, që do bej kjo? Realiteti ishte të punoja. Duke punuar, realiteti e ve njeri unë ati ku duhet. Në ndërmarjen e zonjës Arapi, vinë 2 deri në 3 kamion në ditë nga kompani të ndryshme në Europë për të marrë prodhime bujqësore si dhe investitor të huaj që lidhin kontrata. Gjithçka e ka ngritur mbështetur në punën e grave dhe sot ka të punësuara 40 deri në 50 gradë të zonës. Kompania e saj eksporton thuese në gjithë Europën prodhime bujqësore që grumbullohen në zonat ndryshme të vendit. Ajo është dhe përfituese e financimeve të programit i partë, një bashkëfinancim i Bashkimit Evropian me qeverinë shqiptare i cili ka dhënë 245.8 milion euro grante në mbështetje të bujqësisë. Por ekspertët vërejnë se politikat shtetërore për kompani të sapo krijuara nga gratë nuk janë të mjaftueshme dhe motivimi i tyre mbetet i ulët. Kur të hartojnë politikat e skemave kombëtare, të kenë një fokus më të mirë, më të madh të grave, të jepet një mbështetje edhe në projektet e startupeve, të jepet një fokus më i madh grave në biznes. Një prej këtyre bizneseve të reja në fushën e blegtorisë është krijuar nga Midiana Hoqja 3 vite më parë. Në një zonë mes Lezhës dhe Fushë-Krujës në fshatin Gramës, ajo e mbështetur nga familja ka ndërtuar një stall për mbashtimin e lopëve. Para 3 vitesh kishte vetëm 11 krerë dhe sot ka 50. Këtë profesion ajo thot se e ushtron krahas atij të mjekes dhe se përpiqet t'ia dalë me përkushtim edhe fal ndihmës së të afërmve. Fillimi është i vështirë, thot zonja Hoqja, shumë burokraci dhe mjaft dyer për trokitur në procesin e aplikimeve për skemat e mbështetjes në bujqësi. Kemi patur pak probleme në fillim, qoftë me mbështetjen pak dhe nga pushteti vendor dhe nga strukturat përkatëse. Kemi nevojë për ndihmë, pra ne kemi nevojë që të jetë aksesi tjetër më i njëhershëm. Ferma nuk pretaj sa ne vetë shkojmë të trokasim të gjithë dyert, por që shpresojmë që në vazhdimsi të arrijmë që të ndihmohemi dhe të kemi edhe një financim për të mundësuar atë synim që neve kemi për të bërë një fermë moderne, bashkohore për mbashtimin e 300 krer lopëve. Këti qëllimi shërben dhe fillimi i punës për ndërtimin e një stabilimenti me përmasa më të mëdha. Mungesa e fuqisë punëtore është një tjetër pengesë me të cilën është hasur zonja Hoqja dhe sqaron se e ka gjetur në Pakistan. Prej disa kohësh, disa punëtorë nga ky vend janë punësuar në fermën e saj, të cilët kryejnë punë të ndryshme. Autoritetet thonë se mbështetja financiare për bujqësin përmes programeve të IPART është rritur ndjeshëm nga 5.2 milion euro që ishte në programin e parë IPART Like në vitin 2012 në 146 milion që ofron për vitin 2023. Gratë janë përfituese të 40% të këtyre grandeve. Këto programe ju ofrojnë avantazha tyre përmes sistemit të pikëzimit, shqetësimeve mbi burokraci dhe pengesat që hasin fermerët në aplikimet për skemat e mbështetjes. Në bujqësi, qeveria i është përgjigjur me hartimin e një forme të re aplikimi me qëllim për ta bërë procesin më të shpejtë. Së shpejti do shpallim aplikimet, ku aplikimi është në e-Albania pa dokumenta, pra me zero dokumenta, dhe mjafton të kenë të regjistruar fermën e tyre në regjistrin e fermës dhe NIP fermeri,
dhe marim financim. Dhe financimi do të jetë me të gjithë aplikantët që përfitojnë kriterë, rrjedhimisht dhe të gjitha fermeret gran. Si pas zonjës Selmana, i për t'i ardhur në ndihmë fermerve, shërbejnë zyra të posaçme në 20 qytete të vendit, ndërsa ka një rritje të numrit të grave fituese në grantet e bashkimit Europian nga 4% në projektin e parë të i partë në 40% në të dytin, në skemat kombëtare të mbështetjes situata paraqitet ndryshe. Përqindja e grave fituese ka mbetur thuajse e njëjtë që për vitin 2016, pavarësisht nga rritja e numrit të përfituesve në përgjithësi me 50-60% që nga ky vit, sërish burrat janë fitues të rreth 83% të këtyre skemave çdo vit. Sipas ekspertëve, këto statistika vazhdojnë ta vendosin gruan fermere në pozita ende të dobta përballë burrave në bujqësi, dhe pse më pak se gjysma e grave të punësuara në vend punojnë në këtë sektor. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.